për t'i dhënë më shumë kohë bazës, qoftë dhe njerëzit që nuk e kanë menduar si ne, e kanë menduar ndryshe për t'u bashkuar. Dhe kjo kohë ishte më se e mjaftueshme në opinionin tim, mbase mund të kishte edhe më shumë kohë. Por gjithsesi ne ndodhemi përpara kushteve që në vitin tjetër do shkojmë përpara zgjedhjeve bashkiake, që do të thotë që koha nuk na pret më ne. Ne duhet jemi para rendës të kohës. Dhe si të tillë janë ftuar të gjitha palët. Për, nuk ka në betejën mes brenda për brenda, ne nuk kemi sjellë si triumfator, nuk kemi sjellë si uzurpues. Pse? Sepse qëllimi është që Partia Demokratike të bëhet alternativë qeverisë, të jetë fituese. Fituese mund të jetë nëse ne jemi të gjithë bashkë. Por patjetër në kuadër të disa rregullave të cilët ne na bëjnë të mirë funksionojmë, që është statuti. Ndryshime statutore që bëm lejuam fraksionet, që do të thotë që dhe njerëz të cilët prapë sot eksaktë nuk përputhen në mënyrën tonë të menduarit, të themi të shumicës, sepse është certifikuar që jemi shumica, kanë të drejtën e tyre për të krijuar një fraksion. Kanë të drejtën e tyre për të kandiduar, nuk ishte askujt e drejta. Dhe ajo që ne mund të ofrojmë si një model shumë të mirë brenda partisë dhe nëse pasese dhe jashtë partisë, është transparenca mbi votimin. Në momentin që kemi transparencë, në momentin që njerëzit ndjehen sigurt që institucioni votës vendos, nuk ka më diskutime kush është fitues dhe kush jo. Njerëzit bëjnë palë procesit, por ama prapë në këtë moment ne kemi fraksione që edhe pala humse mund të kryejnë fraksioneve brenda Partisë Demokratike. Dhe për te saj ne po diskutojmë për një ide komplete re tashmë, që primaret të organizuara për kandidatët tanë, nëse pas nëse për deputet, të dalin për te antarësisë partisë, të dalin në gjithë popullin opozitar, në gjithë votuesit e djathtë. Kjo është vetëm një formë për të kthyer garancinë njerëzve që nuk vendos më kryetari, nuk duhet ta mbash, mjafton më ta mbash mirë me kryetarin, mjafton të themi ti je servili kryetarit apo politikës që kryetari proklamon dhe jep garanci njerëzve të cilët kanë fuqinë e votës, kanë mundësi të mbledhin vota, kanë politikën e tyre, i bashkon bashkë brenda partisë. I heq fuqinë kryetarit, e çon fuqinë ke vota. Dhe këto janë ndryshimet që një parti politike duhet të sjellë. Për shembull, mund të flasim është modeli francez, mos gaboj, i një partie djathtë franceze, Les Republicas, mos gaboj, ka primaret, i organizon dhe del përtej anëtarëve të partisë, njerëzit regjistrohen si simpatizant dhe votues të themi të opozitës, dhe ata votojnë dhe zgjedhin kandidatin e tyre nëse pas nëse për kryeministër. Dhe kjo është demokratizimi, kjo është ndryshimi i Partisë Demokratike.